Komisari për negociata për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn ka takuar edhe dy liderët e partive më të mëdha shqiptare, atë të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe të Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi. Lideri i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi informoi se kanë biseduar për zgjedhjet e caktuara më 11 dhjetor dhe nëse janë përmbushur kushtet për mbajtjen e tyre. Nuk bisedua për fazën e fundit përgatitore për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, sigurisht. Zotit Han, komisionerit, interesonin vërejtjet e Partisë Demokratike Shqiptare. Ne vazhdojmë të mbajmë qëndrimin se nuk do të thotë se do të fillojmë të bëjmë aktivitete parazgjedhore, se sigur do të marim pjesë zgjedhje, dhe kjo që kemi një qasje konstruktive nuk do të thotë se janë përmbush të gjitha kushtet që të këtë zgjedhje korekte dhe demokratike. Për ne, për dëshën, deri në momentin kur shpalet rezultati përfundimtar, jo rezultati zyrtar i zgjedhjeve, rezultati përfundimtar i zgjedhjeve, partitë qeveritare, VMRO-ja dhe BDI-ja, nëse bëjnë një shkelje të vogël, përsëritje të shkeljeve të zgjedhjeve kaluara, këto zgjedhje do të jenë të pavlefshme dhe ne këto zgjedhje do t'i bojkotojmë. Po, sigurisht do t'i vetojmë. Ne jemi parti opozitare etnike dhe jemi tërësisht tanë kohës të kujdesshëm që në shkrimi vota jo në asnjë moment mos t'interpretohet si lidhje me një parti i Maqedonës. Dhe kështë kuptimi i herës kaluar ka qenë vetëm kjo. Tash do t'i vetojmë, s'ka kur për problem. Po, është pa, ata nuk e bëjnë, e kanë shumicën e deputetve dhe do t'bëjnë një balans manipulativ të njësive zgjedhore. Do të ngel njësi e zgjedhore numër 3 prap minus 4.9 apo 4.8, 6-a do tjetë prap plus 4.9, kjo faktikisht e 9.5, nuk është 5% dalimi. Të gjithë jemi një proces të fuqishëm të vëzhgimin nga e bashkësisë ndërkombëtare. Nuk mendoj se partitë qeveritare, VMRO-ja dhe BDI-ja janë serioze në këtë qëndrim. Ata duhet të jenë të vetëdijshëm, mos të jenë të kënaqur pse u tha se bashkësia ndërkombëtare nuk do të ketë vlerësim para zgjedhjeve. Kështu është, po bashkia ndërkombëtare do të ketë vlerësim pas shpalljes së rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Dhe ky vlerësim mund të jetë fatal. Ndërsa kreu i integristëve Ali Ahmeti pas takimit ka deklaruar se subjekti i tij, Bashkimi Demokratik për Integrim, nuk do të mbështesë ndryshimet në ligj që kërkon Prokuroria Speciale Publike, pasi sipas tij kjo nuk kupton marrëveshje të re, për të cilën siç u shpreh Ahmeti nuk ka kohë. Ishte një takim mjaft i dobishëm me zotin Han. Gjithsesi u diskutua mbi mbajtjen e zgjedhjeve në 11 dhjetor. Gjithashtu biseduam mbi angazhimet e marra nga forcat politike në nënshkruese të marrëveshjes së Shkupit, që palët këtë marrëveshje ta respektojnë dhe ta zbatojnë në veprimet e tyre organizative dhe politike. Të gjitha palët të angazhohen që me 11 dhjetor të mbahen zgjedhje të besueshme dhe të pranueshme për të gjitha palët. Gjithashtu zoti Han shprehu gatishmërinë që Bashkimi Evropian do të kontribuojë dhe ndihmojë dhe inkurajojë forcat politike që të zbatojnë dhe respektojnë marrëveshjet e arritura. Kemi biseduar për marrëveshjen e Shkupit. Marrëveshja e Shkupit e sankcionon themelimin e prokurorisë speciale dhe Bashkimi Demokratik për Integrim gjithashtu edhe në takim e rikonfirmova për krahjen për prokurorinë speciale dhe as pak të mos pengohet funksionimi i prokurorisë. Mendoj që për ta bërë ligjet të reja, duhet marrëveshje të reja dhe aktualisht koha nuk premton për të bërë negociata mbi një marrëveshje të reja. Komisari për negociata për zgjerim në Bashkimin Evropian paraprakisht u takua edhe me përfaqësuesit e shoqërisë civile.